Nderuar dëgjuesi shikues, përshëndetje, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se takohemi edhe këtë të diel në emisionin tonë të drejtë për drejtë drita e së vërtetës. Edhe si çdo javë tjetër, përpiqemi të sjellim më të mirën për ju, duke sjellur tema interesante. Dhe për këtë javë do flasim për temën cilët janë ata të cilët do të futen nën hijen e Allahut. Se për çfarë bëhet fjalë, do të na tregoj më së miri mysafiri ynë, që është Hoxh Fadil Musliu. Hoxh, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjetëm. Allah shpërblet. Faleminderit. Atër Hoxh, tham hijen e Allah, çfarë në kupton kjo hije? Është fjala për ndonjë flat të kësaj dynjaje apo çfarë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa nusalli wa nusallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fillimisht Allahun e madhruar e falenderojm, vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojm. Pasi jam shira, bekime dhe lavdatët e Allahut të qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin aleyhi salatu wassalam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtarë musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pa dyshim se njën nga begatit, njën nga dhëntit, të cilat Allahu i madhruar u ka dhënë ummetit të Muhammedit aleyhi salatu wassalam, është edhe futja e disa grupeve të besimtarve musliman në hijen e Allahut në ditën e gjykimit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon për këtë hije, na tregon për këtë gjendje dhe për këtë kategori, për këtë grupe të njerëzve. Duke thënë sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Shtat grupe të njerëzve. Shtat grupe të njerëzve, Allahu i madhruar do t'i fut në hijen e ti, atë dite kur nuk ka hije tjetër përveç hije se Allahu të madhruar. Pra fillimisht është fjala për ditën e gjykimit. Pra nuk është fjala për ndonjë freski, fllad, apo hije të jetës së kësaj bote, mirë po është fjala për një hije, e që është hije Allahu të ala në ditën e gjykimit. Dhe për çfarë hije bëhet fjalë, dietarët islame kanë komentuar këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe kanë bu pyetje, a është kjo hija e arshit e Allahut apo hija e Allahut? Kanë thonë kjo është ashtu siç dëshiron Allahu, hija e Allahut. Ashtu siç ka thënë Allahu, edhe ne kanë thonë e marrim. Domethënë është fjala për hijen e Allahut. Se çfarë hije do të jetë 20 ditë, ne nuk kemi shumë informacione, por një është e ditur se është hije shumë e gjerë dhe e gjatë që do të futë shumë kategorie nën këtë hije, Allahu i madhruar. Dhe pse vjen deri te kjo gjendje? Sepse atë ditë kur çdo sen në kozmos apo çdo sen në qiell do të ndryshon. Atë ditë kur edhe dielli do të lëviz nga vendi vet dhe do të afrohet njerëzve. Do të afrohet atë ditë njerëzve mbi kokat e tyre, do të thotë do të lëviz vetëm një lëvizje në këtë botë e diellit. Në ka vendi i tij e djeg gjithçka ka në tokë. Ndërsa atë ditë do të lëviz pak, edhe do të afrohet mbi kokat e njerëzve. Dhe njerëzit do të përjetojnë një nxehtësi të paparashikuar, një nxehtësi të paparamenduar, një nxehtësi që se kanë përjetuar asnjëherë në jetën e kësaj bote. Sa që me një levizje të vogër të djelit, trupat e besimtarve do të jenë të mbuluar nga djerës të tyre. Sa që të regohet në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, se njeriu do të jetë në djerës të ti në bazë të gjunave që i ka. Dhe ka prej besimtarve musliman për shkak të gjunave të tyre, ata do të jenë në djerës dheri të zogjet e kambes. Disa që kanë pasë gjënahë ma shumë, djeshtë e tyre do të arrinë deri të gjunjët e tyre. Disa që kanë pasë gjënahë edhe ma shumë, djeshtë e tyre do të vinë deri të këbeli tyre, do me thonë të këmesi trupit. E disa që kanë pasë gjënahë edhe ma shumë, ata djeshtë do të imbulojnë deri të krahërorët e tyre, deri të shpatullat e tyre, gjokësat e tyre. E runa zëtë ku shka shumë gjënahë të janë, do me thonë, ashtë të shumëta, ndoshta edhe do të zhytet, do të fundoset në djerës e trupit e ti. Dhe mjekët të regojnë se nuk ka ndo një lëngë materant me të hinë sy, apo në goj, apo në hund, apo në vesh,
se sa djersa e njeriut. Pra është lëng që e rregullon, lëng që sqell apo shkakton dhimbje, ka do me thonë si pasoj dhimbjet e padurushme. Për ata dhe Allahu Teala, njetën e kësaj bote e ka krijuar njeriu në formën më të mirë, e ka krijuar njeriu në mënyrën më të mirë të mundshme, apo e ka bënë një kreatur që nuk ka askund vretje. Dhe shohim se nga krijimi dhe nga urtësia Allahot është se njëtën e kësaj botë Allahu i madhruar meshkujve, burave, u a ka kriju e vetullat e trasha. Vetullat e trasha. Ndërsa grave, femrave, vetullat e holla. Pse? Sepse njeriu nga natyra punon punë të randa fizike. Është fjala për burrat. Punojnë punë të randa fizike. Dhe djersit ma shumë. E për mësë nëra djersë prej balit, këtë në syë me aqërru synin, i ka kriju vetullat, të cilat i bartin djersë edhe i qesin ku? Në faset e njeriut. Sepse, thojnë mjekët, në qofë se djersë i bje në sy, është rëzik edhe me ahumbë shikimin nëse rrje dhe në sytë e ti. Kështë që Allahu Teala ka bënë i dalim në mes të burrave dhe të grave. Kjo është, më thonë, për shkak të mbrojtjes së shëndetit të burrave. Ndërsa te gratë janë vetullat ma të holla, për shkak të bukurisë të tyre. Kështu Allahu Teala i ka krijuar. Edhe kur atë ditë do thotë ndodh ky rregullim, kur atë ditë njerëzit nuk din tjetër vetëm se cili thotë nefsi, nefsi. Veten time me shpëtu kërkën, veç thotë vetja ime, vetja ime. Se ta shpëtoj veten time, se cili me donë vetëm për vetë vetën, se cili ikë pej tjetërit, askush nuk interesuar për tjetër këndë. Është fjala për njerëz të rëndëmt, sepse pejgambert Allahut interesohet në radhë për Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për ummetin e tij. Dhe kur janë këtë gjendje të tmerrshme, kur janë këtë gjendje që i ka çrregulluar ata, kur janë të friksuar, kur janë të dëshpëruar, kur janë të pikëlluar, kur janë të pashpresë, Allahu Teala 7 grupe të besimtarë musliman i fut në hijen e ti atë dite kur s'ka hije tjetër përveç hijes e ti. Na boftë Allahu Teala, neve dhe juve me qenë për aty në besimtarët që janë në hijen e Allahu Teala në ditën e gjykimit. A jenë vetëm këto 7 grupe? Jo, ka dhe grupe të tjera. Dhe cilët janë ata që janë në hijen e Allahut në ditën e gjykimit? I pari prej tyre, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot imamun adil, që do të thot prisi i drejtë. Nuk është fjala për imamin e xhamis, se imam në terminologjinë islame nuk i thuhet vetëm prisit e xhamis, por imam ka për qëllim prisin e një vendi, prisin e një shteti, prisin e një komune, apo prisin e një qyteti. Pra për qëllim është prisi, ai që i prin njerëzve, ai që i prin besimtarëve musliman, qoftë ai halifja që ka qenë për para, apo qoftë emiri, apo qoftë është mbreti, apo monarku, apo princi, apo kryetari, apo kush do qoftë, ai që është i pari në shteti, ai nëse është i drejt, imamun adil, do me thonë pris i drejt, që ka punua drejt, edhe që ka gjyku me drejtësi, edhe që nuk ka bu mizori, që nuk ka bu zullum, nuk ka bu padrejtësi, atë dite Allahu Teala në grupin e parë të besimtare do t'i fut prisat, besimtar që kanë qenë të drejt, sepse ata kanë manifestuar një farfor me drejtsin e Zotit në tokë, apo e kanë miratuar ligjin e Zotit në tokë, dhe kanë punuar dhe kanë gjykuar me qka? Me drejtsi. Të këtil ka shumë pak, por këta të pakt të lëmët ata për vete, sepse do tjenë në hijen Allahot. Andaj, kush e udhëhesh një popull, kush e udhëhesh një vend apo një qytet, ose le ta marr këtë pozitë me drejtësi, edhe ta udhëhesh me drejtësi, ose të largohet prej saj, të mos ta marr me dollavere, me mashtrime, edhe pastaj me gjykume pa drejtësi. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Adh-dhulmu dhulumat yawm al-qiyama." Zullumi, mizëria është errësirë, është terr në ditën e gjykimit. Pra, zullumi
rezulton me çka? Me errësir kur në ditën e gjykimit. Pra, këta nuk do t'jenë në hirë Allah që bojnë zullum, që bojnë padrejtësi, ndaj popullit, apo ndaj vendit e tyre. Dhe e kanë këtë rast, e kanë këtë mundësi të gjithë prisat e shteteve të muslimanëve ku do qofshin ata, e që për fatë të keqë prisat të drejtë, prisat që gjykojnë me drejtësi, që gjykojnë me ato që është i kënaqur Allahu, ka shumë pak sot në rruzullin të kësor. Në këtë kategoria do të mund të jemi ne, sigurisht se pjesa dërmuese, nuk mundu sepse nuk kemi udhëheca të shtetë apo të vendit. Mirë po ka prej dietarëve stan që kanë thonë, kushdo që merr një pozitë, e merr një përgjegjësi. Pozita nuk është privilegj, shmendon dikush. Sa më nalt që ti jesh, sa më shumë që të kish pozitën e lartë, do të me ditë se aq më shumë të shtohet përgjegjësia. Nuk është siguraj që udhëhesh për shembull një korporat energjetike apo një kompani ndërtimore me mira punëtor, e siguraj që udhëhesh një dyqan apo një shitore me dy punëtor apo tre punëtor. Nuk është siguraj që i prind fshatit, siguraj që i prind qytetit. Nuk është siguraj që i prind fshatit, siguraj që i prind ilaçeje. Apo siguraj që i prind vetëm familjes, prisi familjes. Sepse burrin e farforme dhe gruaja janë prisat të familjes. Andaj kushdo që ka marrë ndonjë përgjegjësi të këtill, duhet me krye manetin dhe me punu me drejtësi, me trajtu njerëzit me drejtësi dhe me gjyku në mes të njerëzve me çka? Me drejtësi. Dhe nëse gjithë nuk jemi në këtë kategori, atëherë është kategoria apo grupi dyti njerëzve që janë nën hijen e Allahut. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë grupi i dytë që do të jenë në hijen e Allahut, a ditë kur s'ka hije tjetër përveç hijes së Allahut është shabun qalbuhu muallakun bil masajid. Një djalë i ri që zemra e tij është e lidhur ngushtë me çka? Me xhamin e Allahut. Çfarë nën kupton kjo? Kënë nënkupton që besimtari musliman, kënë nënkupton që besimtari musliman çdoherë të duhet të jetë i lidhën me kënë me shtëpinë Allahot. Pra, këtu përmenet në hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem dy herë, njëherë përmendet njëri që është rritë edukuar në adhurimin e Allahot, edhe njëri apo një burë i cili e ka zemrën e lidhur me kënë me shtëpit e Allahot. Dhe rëgjullun, kalbuhu muallakun bil mesajit, pra është kategori e veçantë. Pra njëri apo një besimtar, musliman i cili është i lidhur me shtëpin e Allahot. Qëfa në kupton kjo? Apo mesajit është shumë si i mesgjit, që do të thot në, me xhamit e Allahot, me mesgjit e Allahot. Kjo do me thonë që një burë apo një iri që çdo herë kur ka pas mundësin, kur ka qenë do të thot i lirë, ka qenë në xhami edhe atë në safin e parë. Kjo nënkupton që besimtari duhet të jetë i lidhur jo vetëm emocionalisht apo shpirtnisht me xhamit e Zotit, po edhe fizikisht duhet të jetë aty. Edhe kjo nënkupton që ti përgjigjet thirrjes së muezinit kura i thret hej ala sala, eja në namaz, a i me qenë brenda, ose duke shkuar aty ku në namaz, hej ala felah, eja në shpëtim, me qenë ku, në atë vend ku ka shpëtim në për shtëpit e Allahut. Unë e di se jemi në një kohë tepër, dhe me thonë, e dinamike, në një kohë kur në gjarjet po ndodhin me shpejtësie dhe kur proceset po ecin shumë shpejt, e ndoshta ju çdo njeri të mundsohet të jetë i lidhur çdo herë me xhamit, me shtëpitë e Allahut, mirë po nëse njeriu e synon atë, njeriu ka për qëllim, besimtari musliman, qoftë i ri apo i vjetër, ka për qëllim lidhjen e tij me xhami, Allahu ja mundson, ndoshta edhe ja mundson që në lagjen e tij apo para shtëpisë së tij apo para banesës së tij të ndërtohet xhamia, sepse Allahu i din zemrat tona dhe se cilët ja jep atë qëfar e meriton, bile shpesher Allahu, na jep ma shumë se sa ne meritojmë. Grupi tret është vëshabun në shafi e ibadet illah. Një ri që është rrit në ibadet në adhurim të Zotit. Një ri që është rrit në adhurim të Zotit. Që do të thëtë qysh prej moshës së
pubertetit, prej moshës së pjekuris, ai ka qenë në ibadet. Edhe këto janë edhe gjinia femnore që janë rrit në ibadet, në adhurim të Zotit prej moshës së pubertetit. Për ata, bjen një barë, një përgjithësi e madhe mbi nanat edhe baballarët, që të edukojnë fëmijët në mënyrën më të mirë të mundshme, të japin atyre edukatën, të japin atyre dijen, të japin atyre moralin, etikën, edhe të pajisin ata me sjellje të mira që burojnë nga sjelljet apo nga morali i mirë i tyre. Dhe të jesh i lidhur me Allahun që nga mosha rinore, don me thonë që nga mosha rinore, nga mosha e hershme, ta kish parasysh kryemjen e obligimeve të Allahut. Ti krysh ato që farë thotë Allah dhe të largosh prej atyre që ka ndaluar Allahu i madhruar. Pastaj grupi 4 të besimtarëve muslimanë që do të jenë nën hijen e Allahut, atë ditë kur s'ka hije tjetër përveç hijes së Allahut, është urajulani të habba fillah, ishtema alehi wa të tharraka alehi. Janë edhe dy persona të cilët janë dashur me njëni tjetërin për hirë të Allahut, janë bashkuar me njëni tjetërin për hirë të Allahut, dhe janë nda njëni për tjetërin për hirë të Allahut. Qa do të thëtë kjo? Që nga kjo kuptojmë se nëse ka dashurie cila boran prej zemrave të besimtarve dhe ata duhen për hirë të Allahut, ata si që ndashën njëtën e kësaj bote dhe kanë qenë bashkë njëtën e kësaj bote, ashtu do t'jenë të dashur njëni me tjetën dhe do t'jenë bashkë në hijen e Allahut Ta'ala. Këta dy persona që dunë njëni tjetërin, jenë bashkue me njëni tjetërin. Ku janë bashkue? Në atë që është i knasur Allah. Jenë bashkue bashkë në shkollë. Jenë bashkue bashkë në vizita të njëni tjetërin shtëpi. Jenë bashkue bashkë në gjami. Ndoshta edhe në një aktivitet sportiv. Ndoshta edhe janë dalë në shëtitje bashkë. Ndoshta janë argëtuë bashkë. Po gjithkon ku janë bashkue? Janë bashkue aty ku është i knasur Allahu. Pra, janë bashkue për hir të Allahut dhe kanë ndajtë dhe janë miqësu për hir të Allahut. Por edhe janë nda për hir të Allahut. Kishme unë dikush qysh tash edhe me u bashku për hir të Allahut edhe me u nda. Me u nda, kanë thonë dietarët e Islam, kur i ndan ata jeta. Po e zonë njënë shkon studion në lindje. Në rrugën e Allahut, por studion në lindje. Tjetri shkon në prendim. Edhe në rrugën e Allahut, por shkon studion në prendim. Njëni për shkaqe të ndryshme shkon edhe jeton në lindje, tjetri për shkaqe të ndryshme me arsye të justifikueshme shkon jeton në prendim. Pra janë nda për njëni tjetrit për shkak të angazhimeve të tyre, qofshin ato profesionale apo për shkak të përgjegjësive të tyre familjare që kanë ndaj familjeve të tyre. Edhe pse këta janë nda njëni për tjetrit, këta prap e manifestojnë, prap e shfaqin dashnin që e kanë për hirë të Allahut. Në kohën e sot, në kur ne përjetojnë, a thovall, sot gjenë sot njerës që e duen njëni tjetërin për hatër të Zotit. Sot gjenë sot besimtarë musliman që për hirë të Allahut ulen edhe pin një qaj, apo e pin një kafe, apo e han një drek, apo han një kafjall, apo diçka të ngjashme. Sa ka sot njerës që kur t'i pyetsh ata, çka ju bashkon, me thonë veç për hatër të Zotit e duam njëri tjetër. Me këtë çfarë do të them, por shumë pak ka. Shumë ka pak. Sa herë ti pa ish bashk, i shef, ose politikan të ulën njëri me tjetër, se i lidh politika, ose biznesmenet, njerëz të afarisë, tregtarët, se i lidh biznesi, ose i shef mjekët, ose gjyqtarët, ose të tjerët, mësuesit, apo profesorat, apo dhe të tjerët i shef bashkë se i lidhë profesioni. Disa tjetë i lidhë, me thonë, në diçka tjetër, mirë po shumë pak i gjenë që kur të apetë, shka të lidhë ti me ta, i thëtë kur që së më lidhë. Kënë një profesion tjetër, unë e një profesion tjetër. Kënë një biznes tjetër, unë e s'punem biznes hiqë. Kënë një diçka tjetër, unë diçka tjetër, mirë po aje që na lidhë dhe na bashkën edhe jemi shumë të lidhur shpirtnisht edhe emocionalisht dhe këto e manifestojmë edhe fizikisht duke qenë pranë njëri tjetrit, është dashnia për hir të Allahut. Andaj është shumë domethënëse, është shumë stimuluese nëse të fton dikush
edhe e pin me ty një kafe apo një çaj apo ta bën një vizitë të thotë unë të dua për hir të Allahut. Sepse këto e ki argument për ty në ditën e gjykimit. Po para se të shkojmë në ditën e gjykimit, të e kije për atyne që nëse ti vdes para tina e kije edhe për vllazë besimtar që lutet për ty edhe e fal namazin e xhenasës dhe bën dua për ty. Është domethënë se shumë i pas një 40 vete më shumë ose një 100 vet që të duan për hir të Allahut. Dëshmojnë për ty se ke qenë njëri i mirë në këtë botë, sepse pejgamberi a.s. ka thonë, nëse vdes një besimtar musliman, dhe për të dëshmojnë 100 vetë se ka qenë njëri i mirë në këtë botë, edhe tek Allahu është i mirë. Nëse 100 vetë dëshmojnë se ka qenë i keq njëtën e kësaj bote, edhe tek Allahu është i keq. Po është një hadith tjetër, do me thonë, në këtë kapitullë është shumë stimulus, po qofë se dhe 40 vetë, 20 vetë, dëshmojnë për dikon 20 vetë besimtar musliman të mirë, dëshmojnë për dikon se është i mirë pas dekës e ti, ajo është i mirë tek Zoti. Po nëse këta 40-20 burra musliman besimtar të drejtë dhe vëllëshëm dëshmojnë për dikon që ka vdekë se është i keq, edhe tek Zoti është i keq. Andaj një farforme se cilë për nesh, e din pak vetën ku është, se cilë për nesh, e din a i ka 40-50-60 vetë a fër vetës, apo 100 apo 200 vetë. Ata e pra qka, në mundu me shtu numërin e atyre të cilët do tjenë me ty në ditën e gjykimit. Jetë të cilët do tjenë me ty në lindja apo në plëndim për biznes. Të cilët do tjenë me ty në asamble komunale apo në parlament për politik. Apo për autoritet para media o këta dhjune. Të gjitha bjen, bjen pozita, bjen autoriteti, bjen fama, bjen bukuria, bjen biznesi, aja që mbetet dhe nuk tretet, mbetet dashuria që kanë pas besimtarët musliman ndërmjet veti. Andaj, ata që manifestojnë këtë dashuri, i shef një i zi nga Afrika, s'po e thëm i zi për me nënçmu, po e ka në gjyren e zez, një i zi për nga Afrika, i lidhur shpirtnisht edhe emocionalisht me një vla besimtarë musliman të bardh nga Europa. Një tjetër atje nga lindja e largët, me një tjetër atje nga Australia, apo nga Amerika, apo nga ndo një vend tjetër. Dhe këto nuk e gjenë kështu askun, përvecë se ku? Përvecë se në Islam. Andaj të ishtojmë këta njerëz me të cilët, qka? Do t'jemi nesën në hijen Allahot. Grupi tjetër që do t'jemi në hijen Allahot, thët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun da'athu imra'atun dhate mansibin wa jamal, faqale inni e khafullah. Jenë një grup i besimtarve musliman, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu ka folë një istat dhe një njeri, një burë besimtar musliman, të cilën efton një grua. Dhe të mansibin wa gjemal, që ka pozit, që ka autoritet edhe bukuri. Efton ku në imoralitet, efton në pun dhe me thonë të këqia, edhe kë nuk e refuzon bukurinë e saj, edhe autoritetin apo pasurinë e saj për diçka tjetër, vetëm i thët, une i friksohëm Allahot të madhëruar. Që do të thëtë se, si këtë mos ishte frike Allahot, une do t'ju kësha përgjigjë ftesës tone me bo qka imoralitet. Me bo këtë punë të shëmtuar. Po kështu vlenë edhe për gratë, nëse ajo ka ndo një ofertë, ndo një ftesë, për i një mashkulli, besimtar, musliman, i bukur, i pashëm, autoritativ me pozit, eftan në prostitucion, në imoralitet, a i thëtë krejtë është në regull, pa e që më ndalë muë, është dhe të një sen, qka frika, i friksohëm Allahot të madhruar. Nëse dikush e ka bo këtë, për hirt Allahot, dhe ta din se ka deponuar, ka investuar shumë për ditën e gjykimit, dhe tjetë në hijen e Allahut Teala. Dhe në këtë kohën sot, kur ne po jetojmë, po flasë për kohët e sotit, se për para nuk ka pas telefona, nuk ka pas internet, nuk ka pas telefonat menqë, nuk ka pas rrjetet sociale. Edhe vështirë ka qenë dikush me ju paraqit dikujt. Vështirë ka qenë dikush me jashpej dhe ashpej në dikujt. Ka njerës që kanë jetuar ndoshta 50 vite, ka dash dikën, po s'ka mujtë me u bashku, ndoshta dhe s'është martu fare, po s'ka mujtë as me jashpej dhe ashpej, sepse ka qenë tira rrethana. Tash është diçka shumë ma letë. Andaj pra, kur do ndikush me bo këtë punë, pala tjetër letë e refuzën. Në radhë parë, pala e parë që e shprej atë, du të me pas kujdes, apo i afranat e në halal e në haram.
Nëse është halal, është në rregull. Nëse është haram, do të me pas kujdes. Po nëse bën kjo harami pala e dytë, nuk do të më rënë në të njëjtin haram. Nuk do të më rënë, do të thonë në të njëjtin gabim. Do të më thonë ti je gabim e nat gabim, unë nuk dua më rënë me ty. Po pse çka po të ndalën ku ta diun në ofertë jo është kështu se në gjitha është në rregull, po po më ndalën prej së keqës kush frika ndaj Allahut Teala. Pastaj grupi i gjashtë që është në hijen e Allahut Teala në ditën e gjykimit është urajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Është ai besimtar apo besimtare muslimane që ka shpenzuar, ka dhënë sadaka me dorën e tij të djathtë, atë shumë ka dhënë saqë nuk e ka ditë dora e tij e majt. Që do të thotë se cili prej nesh le të mundohet të jap në rrugën e Allahut, të jap atyre kategorive grupe që ka përmend Allahu Teala, edhe grupet e tilla që kanë nevojë për me marrë sadakan tonë janë të shumta, tetë prej tyre i ka përmend Allahu te bareke ve teala në kapitullin e Teube në ajetin e 16. Në kapitullin e Teube në ajetin e 16 Allahu Teala i përmend grupet që meritojnë sadakan apo zakatin tonë. Andaj sa më shumë që të japësh me të djathtën, harran e majta. Sepse durë nuk flasin. Në i thonë kjo kësajnë atë ti dhe pak dhe shumë. Po kanë thonë djetarët, i stemë kjo është një loj të folur nga largë, që ka kuptimin me dhonë shpesh, sa që nëse dënë me i analizu një ditja, po nëse dënë me regjistru një ditja, sa ke dhonë, nuk din. Nuk din sepse ke dhonë shumë. Edhe kur jemi tek sadakaja, ajo është sadakaja është shoqërusi më i miri besimtarit musliman, sikur është në lehtësi, sikur është në vështirësi, sikur është në publik, sikur është në vetmi, sikur është në lumturi, sikur është me hallë brenga mërzi. Andaj pra, sadaka është edhe 1 cent me dhon, edhe 10 cent me dhon, edhe 1 euro me dhon, edhe 100.000 apo 10.000 apo edhe më shumë. Dhe grupi i 7 që nën hijen Allahu Teala ditë kur nuk ka hije tjetër përveç hijes Allahut është ورزلون ذكر الله خاليا ففاضت عيناه dhe një besimtar musliman apo një besimtare muslimane e përmend Allahun e kujton Allahun edhe çka nga dashuria e madhe që kanë për Allahun i rrjedhin lëtët. Pra një besimtar musliman duke qëndruar i vetmuar në shtëpi apo dikun tjetër apo edhe në xhami i kujtohet Allahu e kujton Allahun Teala dhe ky është i vetmuar nuk e shef askush çka nga dashnia e madhe që ka ndaj Allahut Teala fillon të çojë. Fillon i rrjedhin lëtët. Sepse e keni pa edhe jetën e kësaj bote, shoku për shokun çon. I dashuri për të dashurin çon. Fëmiu çon për prindin, prindi çon për fëmijën, edhe në udhtim kur shkojnë, çon nëna për vajzën, vajza për nënën, apo për djalin, apo djali për nënën, apo për babën, gruaja për burrin, burri për gruan, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Edhe në jetën e kësaj bote, kur dikush e don dikon çka, çon për të nga dashnia e madhe që e ka. Edhe ne e shohim këtë, do të thotë edhe në mesin ton, kur dikush e përmend dikon prej shokëve të tij që ka ndruar jetën, edhe kur e përmend çon për të. Dikush kur e përmend ndonjënin prej antarëve të familjes që ka ndruar jetën, çon për të. Si mos të shohë për ma të dashërin e zemrave tonë për Allahun të alë. Normal që jemi të malëngjim, jemi të përmalum për këtë kryuës të gjithë mëshirëshëm dhe mëshirë plot, i cili edhe pse nuk e ka pas për detyrim apo për obligim nga dëshira, nga vullneti ti, në jep të mirat e ti natën edhe ditën. Andaj në përmbyllje e lësë Allahun të alë, që të nafus në njën e ti në këto kategori, nëse janë në të gjitha të paktën shumicën për i tyre të jemi, dhe kjo është një barometer, një matës, se janë punë të mirë me steje dhe Zotit. E runa zëto 7 kategori, që i ka përmenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e mos me qenë nësë njënë për i tyre, kjo është falimentimi, kjo është friksimi dhe të merrimi dhe dështimi maj madhë që mundet me ndonë të një besimtari më stima. 7 grupe, falësh pak qenë, 7 grupe me qenë, e mos me mujtë me qenë bile në 4 apo në 5 për i tyne, këtë me thonë që është si ku në zonë si falimentus, që s'ka mujtë asë notën kaluse me marë, se në zonë si shkelqyshëm, qëka kishtë e me i marë këtu, këjtë të pojena qëka jenë, 7 grupët. Aji që është i shumë mirë, 6 grupe, 5 grupe, aji që i mirë atë të 4-5, ndërsa këta të dëptit këshin me mbedu me thonë, një grupë apo nështë një grupë, heqë runa zëtë. Andaj është e frikshme, është e të mërshme.
Shtat kategori me qenë e mos me qenë asnjë nga prej tyre besimtari musliman. Kjo nuk dokument, por kjo don vetdijsim, edhe me u këndell, edhe me pas secili veten në raport me Zotin e tij. Po, janë vetëm këta 7 grupe apo ka edhe të tjera, apo këto janë vetëm më të theksuara, hoç? Këto janë më të theksuara dhe që ndodhin më shumë, po ka edhe të tjera. Një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka përmend 3 grupe që do të jenë në hijen e Allahut Teala, po janë jashtë këtyre 7 grupeve. Dhe në ditën e gjykimit Allahu Teala kur i fut të 7 grupe në hijen e tij. Edhe këto ta 7 grupet e njerëzve këta janë të lumtur. Këta janë me fat, këta kanë fat. Këta janë të privilegjuar, këta janë të begatuar. Dhe të tjerët që nuk përmenden këto grupe e ndjejnë veten të dështuar, të falimentuar. Atëherë Allahu Teala thot në ditën e gjykimit, ku janë ata? Ku janë ata të cilët janë ulur në një mezhlis, në një kuvend për hatrin tim? Ku janë ata të cilët e kanë vizituar njëri tjetrin për hatrin tim? Ku janë ata të cilët e kanë dashur njëri tjetrin për hatrin tim? Pra, këtu përmenën 3 grupe, edhe pse dashninë përmenëm ne edhe më lart, ishte domethënë këtë grupin tjetër, këtë kategori tjetër, këtë hadithin tjetër, po do thotë i përmend edhe këto grupe. Andaj pra, nëse ti ulesh me dikën, bashkëbisedon në një mezhlis, në një kuvend për hatër të Zotit, edhe ti do të jesh në një Allah. Nëse ti e veziton një vëlla besimtar musliman, pa kur fare interese të dënjas, vetëm për hatër të Zotit do të jesh në grupin e të shpëtuarve, në hijen e Allahut, apo edhe nëse e ke dashur dikën, atëherë do të jesh në hijen e Allahut. Allahu na boft neve edhe juve prej këtyre besimtarëve musliman që janë në hijen e Allahut, atë ditë ku nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së Allahut të mëdhur. Amin. Allahu shpërblet. Allahu shpërblet edhe juve. Të dashur miq, është kjo pjesa e parë e misionit Drita e Vërtetës. Ne shkëputemi për pak çaste me marketing për të rikthyer më tej me trajtimin e pyetjeve që ju i keni dërguar, por që mund t'i dërgoni edhe gjatë kohës së pauzës, por edhe në pjesën e dytë me telefonata. Vazhdoni të qëndroni me ne. Të dashur miq, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë, ku do të trajtojmë pyetjet që ju tashmë i keni dërguar. Linjat janë të hapura edhe më tej. Ato ishin në poshtë ekranit, por edhe në rrjetet sociale. 0041445699903 është numri i telefonit. Juzonimi Skype-it Radio Vendimi dhe numri i Viber-it për mesazhe dhe telefonata +383454718448. Vendi për mesazhe është i hapur edhe në web faqe në rubrikën dërgo mesazh tek rtvpendimi.com, po ashtu edhe në aplikacionet në Android dhe në iOS. Po ashtu do t'i lexojmë edhe komentet në Facebook ose edhe mesazhet private tek inbox, pra në mesazhet private në rrjetet sociale, kudo qofshin ato. Dhe e fillojmë me pyetjet e para. Thot një motër nga Zvicra, deshta të pyes hoxhën, nëse e thojmë dhikrin para gjumit, edhe prap shohim ëndra të këqija, ku është problemi? A nuk e kemi bërë dhikrin si duhet, ose si kishte qenë më e duhur nëse po? Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht do të më falëndroj Allahun Teala për çdo gjendje, për çdo situatë në të cilën jemi. Edhe një prej rregullave që e ka praktikuar dhe na ka këshilluar me praktikuar neve pejgamberi alayhi salatu wassalam, është që me bërë dhikrin edhe para gjumit, ku aty janë disa sure dhe disa doat të cilat edhe veprimet të cilat i ka bërë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe nëse të gjitha këto i kemi bërë ashtu siç duhet, jo se për me hjek qafë dhikrin edhe me u liru edhe me thonë të flejtash qetë, por me madhru Allahun edhe për çka, për me përmend Allahun, se dhikri është përmendja për kujtimi i Allahut të madhruar. Fjala e dhikr, po do të thonë është përmendje e Zotit, apo mund të them edhe kujtimi i Zotit. E kujto Zotin para gjumit. E nëse këtë kemi bën rregull, prapë kemi pa ndonjë ëndër, atëherë është një shenjë që duhet më ngrit gjatë natës, me kërkuar mbrojtje Allahut prej shejtanit të mallkuar, me marr abdes, me fal edhe një dy rekate dhe kjo ka lënë. Ndoshta kur të gjithë janë fjetur në familjen tonë apo në rrethin apo në vendin tonë, ndon Allahu ty me të pa të zgjuar, edhe duke lutë atë, edhe duke bo dohët, edhe duke kërku falje, edhe Allahu me të përgjish në lutë, dohët tu edhe me të falë ty. Allahu alem. Mirë, shkojmë tutje, pyetja vjuse, thot,
Selamu alaikum. Aleikum salam. Deshta me vetë hoxhën se kur po marr gusël, po marr edhe abdesin, a bën kështu të dyja të paralel, si është më e dura? Po më e dura është kur të hyn në banjë me u pastru, me pas në mendjen e ti, me pas në jetën qëllimin për pastrim edhe për abdes, duke futur ujtë në gojë dhe në hundë, duke pastruar këtë trupin prej majet kokës dhe në fund kombëve, më thonë në është në regullo dhe gusli edhe abdesi. Por që donë në fundu më thonë, asit pastrot këtë me marrë dhe njëherë një abdes si përfaqësor, edhe ajo banë, por me një njetë të dyja të arrihin, dhe më thonë edhe gusli edhe abdesi. Mirë, shkojmë të utje. Thë deshta me bëho hoqës një pyetje, unë jam e martuar në Turqi dhe burri im është Alevi, ama unë e fali namazin a gjeroj, mua nuk më pengon në ibadetet, a e kam gjyna që e martuar me ta. Nuk lejohet martesa një besimtare muslimane me Alevi. Nuk lejohet martesa me ta. Mirë, shkojmë tutje. Thot, a është gjyna djali jem ka qeni martuar jashtë, po s'ka mujt me bë me ta, dhe njëherë u kanë lidhje ta qujmë ashtu, dhe u prish, a ka të drejt me lyp një qik fetare, thot, djali fal namaz, se këtu të dyja s'kan fal namaz, dhe djali si fal të në vaktet, si jemi në filant, po apet, në gjuma shkon edhe falet, po jo regullisht. Po ashtu nëse e gjen një vajzë 8 vjet apo 10 vjet më të re, a bën me martu? Është mirë djali me gjetë ashtu që shka qenë vetë. Nëse e ka qenë, se nuk e kuptua mirë, njëherë apo dyherë i martuar? Po, njëherë i martuar dhe njëherë në lidhje ta quajmë ashtu, ka thënë. Dhe tash, nuk kanë regull një njeri që ka qenë i martuar, edhe në lidhje merë një vajzë më të re edhe e pa martuar, e pa fejuar, e pa kurgjën. Mundet me funksionu kje, po në shumicën e rasteve nuk funksionon, sepse ajo vajza fillimisht do të thotë është një farforme e kompleksuar se e ka pas do të thonë burrin të martuar, e ka pas burrin në lidhje ku ta dijon, çdo herë është me një frikë të kompleksitetit, një frikë do të thonë se mos po ndodh diçka. Kështu është mirë, çysh thot populli në fjalë popullore, harni për thes. Çysh ka qenë kë leta gjeni vajza ashtu, edhe leta gjeni do të thotë një çysh është edhe në nivelin fetar, se tash këmë në xhumo e pa namaz me gjithë një vajzë me 5 kohët namaz është kogja problem, se mas pari vajzat që e me 5 kohë nuk ju preferojmë atyne që të martohen me djemë që nuk falen. Vajzat që jenë me namaz nuk bën me marë djemë që nuk falen. Këto dhe me pas parasysh, sepse pastaj ato pe lau namazin edhe burat pëndikojnë negativisht njetën e tyre edhe pja hupin edhe qatë namaz që kanë apo mbëllesen, apo agjerimin, apo diçka tjetë. Mirë, shkojmë tutje, thot, a është e vërtet që mi marrë këto vaksinat para se me marrë me hangrë 7 urme dhe me marrë vaksinën, pastaj me bë dhe hijame për mos me të kapë helmimi? Ne nuk besoj që mundet mu helmu njeriu, po për ato du me thonë efektet ansore, murujt për efektet ansore të vaksinëve apo të injekcioneve, shumë regull është me bu hijamia. Hijamia du me thonë është nxirja e një gjakut që është të pritë dhe një gjako që nuk është i pastër, e që është akumuluar, është grumbulluar, është mbledhur për vitet e tëra në trupin e njeriut. Andaj ajo ndikon pozitivisht, ndikon, do me thonë, dhe kështu e kam preferu disa prej mjekve, besimtar musliman, që pas vaksinimit me praktikue hijamen, me bo hijamen, me hangër 7 hurma, edhe besoj edhe shpesoj që kaluhet ajo, do me thonë, qka është e keqe në trupin apo në mendjen e njeriut. Po, dhe pyetja e dytë, thot zeqatin a duhet me caktu për me dhanë apo si dojmë na vetë? Nuk është specifikuar për kohën, vendin apo zekatin na edhe çdo ibadet. Zekati duhet me kuptu se është ibadet, është adhurim fetar. Na me zekat e adhurojmë Zotin. Na me zekat e afrohemi Allahu Teala. Andaj ibadetet e kanë kohën e caktuar edhe vendin e caktuar, që do të thotë zekati është një herë brenda vitit dhe është për 8 grupe të cilat i ka përmend Allahu Teala në Kur'an. Po, shumë tutje thotë, a ka mëkat që maca nuk e lejoj të hyjë në shtëpi, gjithë i rigati ta largoj, sepse frigohem dhe nuk është e pastër. Jo s'ki, kur farë gjenohë. Po, thot pyetja ime është rreth vlerës së duas me emrat Allahut. Të gjithë emrat thot janë të bukur dhe me vlerë, por cili është emri më i madh i Allahut? Dhe pyetja e dytë, po, përgjigjemi me të parën një herë. Po, besimtari musliman kur bën do, në bazë të duas e lut Allahun me emër caktuar.
Për shembull, ai që ka bërë gabime, që ka bërë gjënahe, e lutë Allahun për çka? Për mja falë Allahu gjënahat. E këtu tash, me cilin emër me lutë këtu? Me emërin El Ghafur. El Ghafur është falës i madhë. Edhe El Rahman i gjithë me shershëm. Kër e kërkojmë shiren, e lusim e emërin El Rahman, El Rahim. Kër e kërkojmë falin, çka? E kërkojmë me emërin El Ghafur. Do me thonë, bas të dasë e përshtatin edhe emërin Allahot. Për shembull, bën gabime gjënahe, atëherë e lutë Allahun me emërin që është mbulus, që ta mbulon do me thonë gjënahin. Pendohesh, e lutë Allahun me emërin et tawab, që do thotë ai që e pranon tauben, ai që e pranon pendimin. Andaj, të gjithë emrat i takojnë Allahu dhe të gjithë emrat e Allahut janë të bukur, janë të mirë, lutën e Allahun me ta, kështu Allahu Teala thotë në Kur'an. Po, shkojmë tutje, mesazhi vjuës thot, kam një pyetje, para do ditve ka vdekur një koshi, por pasi ka vdekur e ka mbuluar ndjerët dhe masi si e ka pastruar hoxha, prap është djersit, qëfar do të thot kjo? Djersit në balë para vdekjes janë shenje mirë. Djersit në balë para vdekjes, me vdek djersit në balë është shenje mirë. Po, shkojmë tutje, thot, deshta një pyetje hoxhës, kur me bë lutjen, a kur japim selam, a pasi japim selam? Po, ka lutje, ka da që bëjmë edhe para se të japim selam, e ka lutje, ka da që i bëjmë edhe pasi të japim selam. Po, shkojmë tutje, thot, pyetja ime është, a bën kur bëj dhikër dhe i shikoj në telefon ligjonatat, paralelisht bëj edhe gatime, a bën kështu? Po, mirë shumë është, një udhë e dy punë. Po, shkojmë tutje, thot deshta të pyes, a është e lejuar shkuarja në umre pa bashkëshortin, megjithëse kam qenë me të njëherë në umre, por tashmë ai ka vdekë. Pyetja ime pra është, a është e lejuar shkuarja për mua tash pa burr? Umreja kjo paska kryer umren, alhamdulillah, paska kryer me bashkëshortin, vet Allahu më shiroft. Tash më kënoj me shku në umre pa bashkëshortin, sepse umre tash nuk është më domethënë diçka që duhet me krye, sepse veç e ka kryer umren. E tash është në pyetje haxhi, se nuk e di, haxhi nuk e ka përmend, ja ka kryer ajo, por edhe nëse do të më shkon në umra apo edhe në haxh mundet me shkue, por me pas me dikon prej antarëve të familjes, qofshin djem, vajza apo nipa mbesa, apo vëllezër, apo motra, të paktën me qenë me ndonjë grup i familjes, më e mira kishte me qenë do thotë të gjinisë mashkullore, mirë po ka prej djetarë islam, ka prej medhebeve, e që në faktin këtë meselë e në dy medhebe lejojnë gruën me shkun në haqë me grup të grave, me pasat të dëmanë një grup të grave për të cilën grup për kujdeset, dikush për judhecëra. Allahu ala. Po, shkojmë tutje, thot, tani kemi një telefonat, në kuadrojnë. Alo, përshëndetje. Selamu alaikum. Aleikum selam. Po, mirë se ardhët, jemi drejt për drejt në RTV Pendimi. Përshëndetje për juve që drejtoni këtë program edhe përshëndetje për Hoxhën Fadil. Faleminderit, përshëndetje për ju. Dashta me vit Hoxhën për Andurja Osmani, kur ka qenë që thonë 500 vjetë Turku nga ka sëndu. E ka lanë atë herë finë këtu, apo e kena pasna para se ma orë Turku finë tonë muslimanës që kemi sëtë? E qartë. Kalofshi bukur, natën e mire, selam aleikum. Faleminderit gjithashtu, aleikum selam, rahmetullah, natën e mirë. Po, pra, që kur jemi musliman, populli shqiptar? Po, se i përket përhapjes së islamit në pjesën e Ballkanit, apo në këtë pjesë të cilës i përkasim edhe ne, është e konfirmuar prej historianëve, musliman edhe jo musliman, se islami ka deportuar në Balkan edhe para ardhjes se Osmanlive në pakicë. Dhe me thonë, islami kështu, aty këtu në për ca familje dhe ca vendet e Balkanit ka deportuar, pra në pakicë ka deportuar edhe para ardhjes e perandërisë Osmane. Dhe kështu e kemi edhe në për libra, Thomas Arnold dhe përmendë, dhe me thonë, për hapjen e islamit në Evropë dhe përmendë kështu, dhe me thonë, prafërsisht qysh po e themune, e përmenin edhe historian të tjerë bashkohor, por edhe historian klasik të vjetër. Ndërsa përhapja islamit në shumicë, në vendet e Balkanit, ose bërë për mes perandorisë Osmane.
Dhe nga të mirat që i ka pas kjo perandori edhe di që këto nuk pajtohen ata që nuk janë besimtarë, ose ata të cilët nuk janë praktikues të islamit, ose ata të cilët nuk njihen rahat me këtë fe, edhe njeriu i mend që çdo herë ndihet rahat me fenë e tij edhe kënaqet me të, por ka edhe ata të tillë, ka njerëz domethënë që janë rrit me këto rrejtjen e mbjellur që kanë prej sistemeve të vjetra të lashta kundër islamit dhe muslimanëve, janë domethënë që promovojnë këtë gjuhën e urrejtjes ndaj islamit dhe muslimanëve, ata mund mos më pajtu, por njeriu i mend që besimtar musliman është i kënaqur me atë që ka trashëguar nga gjeneratat e mëhershme. Në sociologjinë e religjioneve përmendet se këto treva kanë qenë të banuara nga popujt pagan. Edhe vetë fiset tona, prej të cilave ne kemi, do me thonë, prej ardhjen, fiset tona të para kanë qenë fiset ilire, kanë qenë fiset pagane. Që do të thotë, asë nuk kanë besuar në fen e krishter, asë në fen islame. Nuk kanë qenë asë të krishter, asë musliman. Pastaj, me kalimin e gjeneratave, dhe kur do me thonë këto perandoria romake, pastaj, perandoria bizantine kanë depërtuar në për Evropë dhe mësme zëgjatë shumë, janë ndikuar prej këtyne perandorive dhe fiset tona pastaj disa jetë gjitha kanë kaluar në krishtenizm, disa duke qenë katolik e disa duke qenë ortodoks. Dhe kjo ka vazhdu dhe thëtë një kohë të gjatë kështu prej paganizmit në krishtenizm. Pastaj me ardhën e perandorisë osmane, kemi kalu me shumicë, sidomos në Kosovë, kemi kalu në islam. Që do të thotë se ne nuk i kemi rënë, qysh po pretendon dikush se do të më kthyë atje ku e kemi fenë të parëve. Feja të parëve ka qenë paganizmi. Çfarë po pretendojnë ata feja të parëve? Feja të parëve ka qenë paganizmi, nuk ka qenë krishtinimi. Ndërsa feja që ne kemi gjetë veten me shumicë dhe jemi shumë rahat edhe të lumtur, është kush? Islami. Dhe nga të mirat që i ka pas perandoria osmane, është se ka investu shumë në përhapjen e islamit tek njerëzit, dhe ka pranu kush ka dasht. Pse një pjesë e shqiptare se kanë pranu, nuk e kanë dasht. Pse një pjesë e këtyne popujt Balkanit, Macedonit, Sërbet, Malazezet, e të tjerët, pse nuk e kanë pranu, pse nuk e kanë dasht. Pra nuk ka logjik ideja që është pranuar me imponim me dhunë. Asnjëherë, po sikur të kishte qenë me imponim, atë ditë që kishte perandoria osmane, ne kishim dorëzuar, kishim lënë. Tasha jemi të lirë, që sa vjetë s'kemi punë me perandorinë e smonë. Asë ku farë interferimi nuk kemi, se perandorinë e smonë veç o shuaj, dhe më thonë, në vitin 1924, nëse zgaboj ka marë fond, kemi mujtë nga me lonë, edhe kishë mujtë me ndërru fene edhe 10 herë, sepse i lirë, asë ku shëta imponëm. Edhe vetë Allah o të halëm, kërë a thëtë, a i cili prej është dëshërën të besën, le të besaj, a i cili dëshërën të mahan, le të mahaj. Pastaj, është gjenetë, është gjenemi, se cilë do të bëllafaqohet, me pasojat, apo me qëka, me rezultatet e besimit të ti. Dhe ajo është e demoduar, do më thëmë, ka dalja është modës, ajo shpifja se gjoja se me tehën e shpatës. Ne edhan kënë, ne edhan fejnë, e mire, e këta katolikë këtu që i kemi, dhe këta ortodoksë këtu që i kemi në vendin tonë, e këta, o përbalën këta me tehën e shpatës. Edhe ata që janë në Shqipëri, një numër edhe më i madh. Edhe ata që janë në Malzi apo në Bosnë apo në Maqedoni, edhe ata janë përballë me tehun e shpatës, kushtimisht më them, nëse ka qenë ashtu. Absolutisht asnjë send nuk mund të përhapet me dhunë, edhe ne si popull e kemi provu këtu dhe kemi qenë të okupuar. Pasi që ka shku për andyrë osmane kemi qenë të okupuar prej fqinjve tonë këtu, edhe dim na domosdoshmë vështirësi që kemi pas, mirë po asnjëherë nuk kemi ndërru qëndrimi, kemi dashme që në shtet i pavarën, kemi dashme që në shtet sovranë, edhe kemi arritë. Normal kemi kalu, do të me 10 vite, ose 100 vite kemi kalu, e për sprova, po sfida, për belatë shumë, të fatkeci të shumë, e kemi pagu shumë shtrejtë. Sa prej të parve tonë janë rejen, maltratu, janë byte, ku e dion, gjitha ato që ka e në bo, por prapë se prapë kemi arritë ku kemi pasë qëllimin. Andaj pra, nuk du të me qenë skeptik në ato, që me thonë pse, qysh, apo me qenë konfuz. Por me dëshirë kemi pranu, me dëshirë e vazhdojmë edhe me dëshirë, inshallah, kështu do të përfundojmë jetën e islam. Pra, depërtimi i islamit në Ballkan dhe në disa vende rrugës ka depërtuar përmes fiseve tregtare, përmes karavanave tregtare, në Pakistan është përhapur aty këtu, ndërsa me shumicë islami vjen kënd me perandorinë osmane.
Qartë, shkrim tutje thotë, kam lexuar dikon një ndërshenja të kiametit është dëshira për ta pa Muhamedin a.s. në ëndër, një sqarim ju lutem. Po, shenjat e kiametit janë të shumta, tash vetëm nëse ndalmi ato shenjat e para, ardhja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj vdekja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj çëmja e Hanës dhe shumë domon prej kohës pejgamberit kanë filluar shenjat e vogla me u paraqit. Ne do të më marrë me përkatitjen e vetvetes, sepse shenjat janë duke ardhur nga pas tjetrës, po janë duke ardhur këto të voglat. E më shqetësuese është ku po po ju afrohemi ta shenjave të mëdha të kiametit. E mesazhi i shenjave të kiametit nuk ka vetëm më mësuar dhe më i ditë, po më përkatit, më përkatit çfarë për momentin që nëse vjen kiameti, çfarë un kam përkatitur për atë ditë, për atë moment. E qartë, thot një komentuar se është gjuna veç me mbajt brell veç për qef në shtëpi. Po mora veç mos më qillon që të kohën mos më koincidue në kohën kur va ndrymi më të motë me majtë si lula apo si diçka nuk ka fare probleme, edhe pse nuk ka fort në traditën tonë, po jo që do më thonë bëhë diçka e keqe, por është e keqe kur mirët në fund vitit, atëherë do më thonë kur është ndrymi e viteve, atëherë ka një, do më thonë një tjetër. Mirë, pranojmë tani telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Salamu alaikum, mirë se ardhët në këndimi. Aleikum, salam, a dëgjohemi? Po, po dëgjohemi. U përshëndes dhe kam një pyetje. Po, urdhëro. Një pyetje për ma spjegu hoxha pak, se e kom dëgju një dua nga hoxhalarët bëgi muati. Po? E të ma spjegu e pak, e kom të mam, e kom harauë. Allahume ini e udhu bike e nushrike, bikeve e ne alemon, ve stak firuke le mam la alemon. Po, po. A dhe gjohet? Po, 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 po. Êshtë vetëm kaq? Vetëm kaq, në regull, vetëm kaq. Në regull. Do e ne, a mund po të dhe gjohet? Ku të dhe gjohet une? Po, mirë, nëse do një vetëm konfirmim, në mund që ndroni në linë. Hoq, është në regull? Në regull është motë, në regull është doja. Faleminderit. Allah është përblet për telefonatën, natën e mirë. Natën e mirë. Dhe shkojmë me pyetjen tjetër, thot fali vetëm farzët, po dhe ato jo me radhë, ju lutëm të regoni, a kam gjuna? Po, me lonë farzët, me i pështilë ashtu, nuk është në regull, edhe mësë me i falë komplet. Do të të kyherë pasirë i falë farzët, apo? Po. Farzët me i falë dhe më thonë komplet, dy sabat, katër drekës, katër të këndis, tre të akshamit, katër të jacis, kush i len është në katarë gjënashqarë edhe qka përbalet me denim. A i cili i kryen përbalet me shpërblim. Po, shkojmë tutje, thëtë, elhamdulillah, e ullëzuar i fali 5 vaktet, punoj në spital dhe pacientat janë mbushi buzët me hyaluron, a është haram për mu? Qka është hyaluronin? Do më thonë qëta që peja frinë... Oshtë në buzëve, në sigurin në të një materiale... Po, është ndalurë, ndalurë është me bo këtë që regullim, ato buzët i ka kryu Allah në njërën më të mirë, me pas da është Allah i kishë fry, vetë ato si balon i kishë bërë. Normal që ka të prish ftyrën e njërët është gjënaf. Mirë, shkojmë tuti, kemi edhe një telefonat, inkuadrojmë, tani, alo, për shëndetje. Salam aleikum. Aleikum, salam, rahmatullah. Kisha një pyetje për hoxhën. Po, urdhëro, cila është pyetja juaj? Kur të lexojnë Kur'an, a bën më mbështet në sofa? Ku më mbështet? Në sofa. Në sofa, në sofa. Në sofa të bukës. Kauç, në kauç. Ah, në kauç. Aha, në mobilje, okay, në rregull. Po, në. Allah është problem, falem, do të merrni përgjigje pas pak. Po, gjatë lezimit Kur'an, bën më mbështet në krevet, bën më mbështet një stëk, nuk është ndaj problem, në rregull, është këtë. Me rëndësi është me lexu Kur'an. Mirë, shkojmë tutje, thotë, kisha një pyetje për njërën nga shenjat e mëdha të kiametit, dalja e shtazës, a mund të na flisni më shumë për të se kur do të jetë, si do duket dhe çfarë do bëj? Inshallah ta'ala, kur të flasim për shenjat e kiametit, për shenjat e mëdha, do njëherë do t'i trajtojmë, inshallah ta'ala do të flasim, por një prej 10 shenjave që vinë njëna pas tjetrës, është edhe dabetul ardh, që ka përmen pejgamberi s.a.s. daljen e kafshës nga toka. Edhe kur do të vije, vetëm Allahu Ta'ala e din. Kur do të vije, vetëm Allahu Ta'ala e din. Pejgamberi s.a.s. kër ka përmen dhe të shenjët i kiametit,
që në shenjët e mëdha, ka thonë kur të dele para, prit një tjerat një unën pas tjetërës. Sepse rënditja mund të ndryshon. Mund të ndryshon. Nuk është të me thonë rënditje e prerë edhe me thonë me këtë rënditje kështu do të merë fund bota. Jo pa tjetër, që është përmenën për disa libra, disa për shembull e treta përmenet e katërta, e pesta përmenet e shtata, e shtata përmenet e pesta, e gjashta. Kjo rënditje nuk çon shumë pesh, vetëm dihet se e sigurt është që do të vinë kur të ndodhe para, pejgamberi sa sa nuk kanë pritni kën, pritni tjerat një anë pas tjetër, sa dhe pastaj vjen edhe kiameti. Këtë pyetje që ka bëu pyetjen, e këshilloj që të përkatitet për atë moment, edhe besoj dhe shpresoj që ne si besimtarë muslimanë se vazhdojmë kështu me punu për këtë islam edhe me punu punë të marat mira dhe të largojmë kiametin, apo do të jemi ende largë ti. Edhe pse jemi duke shkuar në atë rrugë, ka shenjët e mëdhat kiametit, onë besoj edhe mende që ne ndoshta nuk do t'i arrijmë ato. Po, dhe për gjithë të tjerët që janë të interesuar më shumë detaje, kemi zhvilluar dy emisione në oqeanin e editorisë në muajin e fundit, mund të gjeni aty pra në kanalin tonë në YouTube, radio, televizioni, pendimi. Dhe inkuadrojmë telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, salam aleikum. Aleikum, salam, rahmetullah. Aleikum, salam, rahmetullah. I kam një dy pytje për hoxhën. Po, urdhëroni cilët janë pyetjet. Njëna pyetje është kur shkojnë atë në hoxhëllar që të knojnë në rrugje, edhe që na thojnë mi mbyll sytë, a është në rregull kjo? Po. Edhe tjetra pyetje është a ka mundësi nëna mi bë djalit sehire, magji? E qartë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah, natën e mirë. Së përket pyetjes së parë, e këshilloj këtë motër edhe të tjerët që janë nevojtarë, që janë hallëxhin, duhet me pas kujdes. Pra të gjithë ata vëllezër dhe mota që kanë probleme të ndryshme, duhet para se të drejtohen tek njerëzit ta dinë adresën e saktë se ku po drejtohen, ku po shkojnë. Para se të shkojnë, duhet me pa ku po shkojnë. Dhe jo të gjitha hallët brengat problemet janë për rukje. Sepse, nëse i trajton 10 pacient, kur po kemë në takime me ta që po vinë për konsultime, për mos qaru disa gjanë, disa fërkime që po i kanë qiftet bashkërtore, ata në telefon me njerë thënë, a bënë një rukje? Jo, po qka konsultime për shambo? Hajtë që po vinë pra. Edhe kur të vinë shambo, ato i kanë probleme burri me gruën. Për shambo, ndodhë tradhtia bashkërtore. Çka ka këtë nevojë për rukje? Çka ka ki problemin këto? Ose dikush tjetër thotë na ka hini drejt shtëpi. Edhe kur të shefsh dihet domthonë janë për anëtarë të familjes si bën tonë të këqija, të përdor alkool, të përdor drogën, e bën prostitucion, e bën vjedhjen e parave të shtëpisë. Çka kjo drejtë, çka kjo ka flargu? Çka ky problemi është? E prej 10 palëve për shembull, 9 palë janë për çka? Për mi këshillue, për me udhëzu që është me dalë prej që ati halë apo brengë që e kanë. Vinë shambull njerëzit, apo më bënë rukja, apo më letë zënë se jam i shqetsum, jam me i brengosur, e kam një mërzit madhe. Qka kije? Kam borgjë. E dini rukja këtina të cila është qëndrën. Rukja që ti në është me jalon pare, që kje borgjën? 5.000 euro, që 5.000 euro, të knova rukje, meri që i me i pas për shambull. Pa. Vjena i tjetëri, apo më bënë rukje, se dikush po ma merë burrin e anina kënina. Rukja asoj motës është me marë burrin edhe me nalë ato edhe me nejtë e gruja vetë. Ose e kondër ta, gruja del e burri pastaj është i kompleksum e i stresum ku e ka gru natë nuk e detin 2-3 natës. Rukja që ati burrë është me afru gru në shpe. Ose tjetra, djali s'po mësën, s'po shko në shkollë, po flenë, normal, rinë natën, flenë ditë e nuk shko në shkollë. A du të mi burrë rukje? Jo rukje, po me marë me qunë shkollë me kohë, edhe me nejtë gatu dhe kryet. Pra të gjitha e kanë një zgjidhje. Të gjitha problemet, hallët, brengat kanë një zgjidhje. E jo çdo send për mësysh, rukje, e gjinët, magjia, prekja, ku ta dionë. Nuk janë këtë kështu. Sa të këtë bota që janë ka smurë, pra. Dhe interesante, na shambull, nuk do në me punu, e vërëllo, djali, ka mësysh. Nuk mësën vajza, ngejnë në shkollë, jasë më mësu se ka mësysh. Nuk i dhe zkeri, ka mësysh. Nuk i punën në zemja në shtëpi, ka mësysh. Nuk ka rrimë, ka mësysh. Nuk ka këtë, ka mësysh. A shdo sen lidhet me mësysha? A shdo sen lidhet me gjenëta? A shdo sen lidhet me magjina? Jo bre krejt. Për pikë qefjet nuk shkën punë,
S'di edhe më kam bo ma gjitë, diçka s'pa kam vullnet me shku. S'ki vullnet se me ta bo rogën 1.000 euro, 2.000 euro, ki vullnet shumë me shku. Po me 2-300 euro s'ki vullnet edhe ne kuptaj ata. A mo kjo s'do të gjithë ki ma gjitë, ola. Pra, duhet me ditë adresën ka për shkën. Andaj duhet me konsultu me psikolog, duhet me konsultu me psikiatr, duhet me konsultu me neuropsikiatr. Po nëse gjithë këto stacione që e ndonë, nuk e ke gjetë vetën, nuk e qetsu, nuk e rahatu, nuk e ke te i kalu krizën, shka konsultove me një hoqë. Kur thëm hoqë me plët kuptimin e fjales, njëri që ka studiue, njëri që ka kalu kohën, edhe ka rukëtu, ka ecë në përbot për me mësut dinin e Allahot. Edhe ullish me to, një hoqë që ka identitet, një hoqë që ka emën e mbjemen, edhe ka një pozitë, që njofi njerëz, dhe jo kështë njënët e një hoqë, kush ishaj? Ollo, i zdive që hoqë i thëshin, kur Delmasanina ishte faltor. Ma lipi një këmish në burrit, mi lipi dhe qarab djalit, ma lipi një majiz dhe vajzës, për që farë hoqë është taj mëre? Ma lipi emnin bjemn, ma lipi emnin e nanës, po si ta lip një robë, një diçka, si ta lip emnin e nanës, si ta lip si senesh, startet ka zëtë që është hoqë fare. A i tjetër jëmë ka thonë telefon që ka është minuta, po që ka që kam ore në ne. Dhe me thonë, se ka qëllimin që me të ndihmu ty me të i kalu krizën, e ka qëllimin me u pasunua në kurrizin e kujt e njerëzë, me i keqëpërdorë dhe me thonë gjendjen emocionale apo gjendjen shpirtnore të njerëzë. Kështu me pas kujdes dhe me thonë, se ku po shkani. E ta që keni gjetë një hoqë, e që ka në sferën e rukjes dhe me thonë hoqëllarë, elhamdulillah, edhe dëmë me të lezu Kur'an, e shefaj, në bazë bisedës e shef, e para du të jesh me mahrem në njërin për jantarës familjes, e dyta, do të thëtë të veprash, si ku që shtataj më bëllë, si të lezëm Kur'an, këtë është në regull. E dyta, nana, a ka mundësimi i bo ma gji djallit? Anë asë që mendej që shko mendja kështu, nuk besoj që ka nan, që është të shëndosh mentalisht, pëse që kishë që mendoj një gjatë të tilë. Je për djallin, pas asë për nipin, asë për mesin, asë të nipin, asë të rëmbesin, nuk i shko mendja. Dhe du me hikë për mendjes këta. E qartë, kemi edhe një telefonat, tani në kuadrojmë, alo, përshëndetje. Selamu alaikum. Selamu alaikum. Aleikum, selam, mirë mrama. Mirë mrama. E kom një pytje për hoqën. Po, rëdhëna. Koronin Shqip vazhdimisht e lexojmë, a duhet me marrë çdoherë avdes, a bon pavdes me lexu. E qartë, faleminderit, nderuar, Allah shpërblet. Faleminderit. Natën e mirë, selam aleikum. Natën e mirë. Elhamdulillah që lexon Kur'anin Shqip, inshallah taala ja mundson me mësue edhe në origjinal me lexue. Nëse lexojmë Kur'anin në gjuhën shqipe, i bjen domethënë se po e lexojmë për kthimin e domethënies kuranore, nuk ka nevojë të mirë të abdes fare. Nuk ka nevojë që të jetë me abdes nëse e lexon për kthimin e domethënieve kuranore. Po, edhe një pyet, nën pyetje të themi pyetjes paraprake, pra në lidhje me djersët, ishte pra pas vdekjes ka vazhduar të djersitet. Pas vdekjes? Po. Pas vdekjes nuk kanë, domethënë ato janë mbetjet që i kanë në trupin e tina dhe dalin, nga njerë fillon edhe trupi, ku që të ka njerë edhe trupi edhe e mërë një një formë, du me thonë si kanë gjyra e zezë, e mbëllët. Janë procese, du me thonë, fiziologike që ndodhin e trupin e personat të vdekur që dalën, du me thonë, kjo që është relative, dalën prej personet në përsa. E qartë, pranojnë të një telefonatën e radhës. Alo, për shëndetje. Selamu alaikum, për të gjohemi. Selamu alaikum. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se erdhët. Mimrama, jam një motër prej Gjermanisë, thirra me një pyetje, një pyetje hoqën nëse ka mundësi. Pa tjetër. Une jam obliguese e fejës islame, i fali 5 vakta. Po. Por, dashta me pyetje për burin. Ai nuk falet. Po. Punan, i krynë krejt obligimet e veta, qëka janë, por lumë bëgjëz. Po. So, a mune të hoqë, a më në këshillu, qa me bo? Po, e qartë, nuk kemi... Edhe një pytje do është ta me pytë hoqën, e prish avdesin ose navazin, kur gokësën. E qartë, falim dirit. Selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah, natën e mirë.
Pra një këshill të përgjithshme në raport me bashkëshortin. Për këtë këtij shqetësimi të parë, që është lidhja e saj me burrin, kjo do të thonë lidhja më e fortë që ka njeriu në këtë botë pas lidhjes me prindet, është lidhja me burrin e saj dhe me fëmijët e saj. A mundet të i këshill? A mirë me pas lip këtë këshill për hoxhallarëve para se të martohet. E thash edhe më herët që është mirë vajzat para se të martohen me përzgjedh ato që është i përshtatshëm për te. Dhe përshtatshmëria duhet të më qenë edhe në fe, përshtatshmëria duhet të më qenë edhe në pamje, përshtatshmëria duhet të më qenë edhe në shkollim. Përshtatshmëria duhet të më qenë edhe me familjen, sepse sa më përshtatshëm që jeni njëri me tjetrin, aq më mirë kalojnë jetën, aq më pak kanë probleme, aq më pak kanë hallë, aq më pak kanë probleme mosmarrveshje. Se vështirë është një vajzë me fakultet e specializuar, për shembull mjekësi, me marrë një djalë me shkollë fillore, pas më kuptohen, e s'më kupton se kjo është mjekë, kjo është specialiste, ajo është analfabet në farë forme. Ose e kundërta, një vajzë me 50 vjet shkollë merr një doktor shkencë, për shembull. Qysh mundet me kuptuar se kjo do të më dal, e kjo do të më bëj, domethënë, zbulime shkencore, do të më bëj vizita, eksplorime në botën ku dalën, s'më kupton ajo hiç fare. Bile se kuptan edhe pse këtë natën rrinë ledzan, i thëtë ndale dritën, që apo ledzan natën, aspo del dita, ku ta dijune, andaj pra duhet për shtatë shmeria, në ratë të parë me fejme që. E tash, kur gruja për mërë burin të pa fej, problemet të njetën. Kur burin për mërë gruin pa fej, problemet të njetën. Ty zotit një moftë, motër, a i burin do me thonë e ka këtë problem, i pari problemi i madhe që s'ka namaz. Me thonë e ka shkut lidhjen ma të forë që e ka njëri poshtë nalt me krijuesin, me Allahën, me Zotin. Kur këto shkut është pastaj edhe me njerët e tjirë, i ke shkut lidhët si ki mirë. Kur njeri i prish punt me Zotin, i prish punt edhe me gruën, i prish punt edhe me burën, i prish punt edhe me fëmijët, i prish punt edhe me familje, me farefisin, edhe me fëqinjt, kojshit edhe me të tjirët. Edhe plus të është lumbi gjazë, po normal një njëri që nuk e falë namazin, nuk i përullet Zotit, nuk i nështohet Zotit, lumbi gjazë e mënë me bo ato. Qka du të me bo të tash? Ti si një grue, besimtare, muslimane, me usilë me të njërën matë mirë. Unë e burin të nuk e njëfë që ka mentalitetin, nuk e njëfë dhe me thonë, reagimin e tina është i qetë, dërimtar, është nervëz, është që e pranën, që se pranën. Por ti du të mi adit dhe me thonë rëthonat, ja, ditat e kohën kër e ka atë momentin, kër i ka ato orët e mira, e me i folë me të mirë, e me përgdhel me fjalë, e me përgdhel me gjeste, edhe me i thonë, mundësisht, këthën rrugë Zotit, mos ta mërë në qafë mua dhe fmive, largo për harameve, kry obligime ndaj Zotit, apo i shef njerëzit çdo ditë po vdesin, tri, nesër të zanë vdekja, pa namaz, kush ka me artë e vorri, kush ka me artë e ditën e gjykimit me ndihmu, me i folë, dan ka darë, kur është i disponum, edhe me i tregu që kumori apo bigjozi, bigjozi është prej harame, prej gjenave, të mdoja, shkatëruse, kërkush nuk ka fitue në te, krejt njerëzit i qojnë paret, edhe i fitohen, kush i fitohen që ato dhe më hënë kompanit e ty, në ato nuk falimentojnë korek, po, të kompani që vështojnë bizhozën që të më fitojnë, sepse me qindra me mirë klientë aty ju shkojnë natën edhe ditën e sidomos gjatë natës e sidomos gjatë ditëve të vikendit, premë të natën, shtunë edhe dile. Tjetër, pas kësoj, këshilave, duhet edhe që ka me boda, me bolutje shumë, e thonë Allah, drejtoj, o Allah, o zëj, o Allah, mundësaja me të bo i badet, me të bo adhoni, me të adhuru vetëm ty, o Allah, mundësaja me u largu për haramet. O Allah, ruje për të këqijave, ruje për keqbërse, ruje për harameve të vogla, po të mdo, e kështu më radhë. Se për këtë goksimës, e aprish abdesin ose namazin, goksima nuk e aprish as abdesin, as namazin. Mirë, shkojmë tutje. Thot, jam e sprovuar me depresion që 11 vite, rrethin ku jetoj nuk e kam si duhet, dikush me haset, madje edhe babajim nuk është si duhet. Punojmë bashk, madje mund të them se është shkaktari depresionit tim nga sjelljet e këqija. Në bazë të qëndrimeve fetare të babait, ja kontestoj, thot, edhe imanin. Unë jam i uzuar, alhamdulillah, po s'di çfarë të veproj, çfarë më këshillon hoxha, çfarë të bëj në kësi raste. Ti nëse je uzuar dhe i binë në Zotin, kur që mësë bëveç bënë doa lutje që Allah me ta uzuvabën vazhdoje jetën tonë, asë mësë kompleksa, asë mësë stresa, asë mësë ngarka, të i këve besimtar musliman. Ka babë që e rej djalin për shkak namazit, apo për shkak të gjajnimit, e maltretën fizikisht, e pëse që kështë ty ato s'pëti bëjka, a i tash e ka, se ka imanin, ti mësë që ka,
A i letë të deklaran me gojnë e vetë, po tek e fundin në nuk kemi gjykatës të tine, që kena me morë pyte, o Zote që gjykon mes ti edhe besimit e ti, ti silën njërën matë mirë, vazhdo jetën tone, sa të mënesh me vazhduhe, me o silën mirë me prindit mirë, nuk mënesh, atërë mënesh edhe me unda prej tyne, me dalë një banesë apo një shtëpi tonen, edhe më përkujdes, pas taj her pas here për ta edhe me krye nevojat kërkesat e tyre çfarë kanë ata nevojë nëse jeti vetëm nëse janë vllaznit e tjerë atëherë këtë përgjegjësi e ndani së bashku. Mirë, kemi edhe një telefonat tani inkuadrojmë. Alo, përshëndetje. Selam aleikum, po dëgjojmë? Selam aleikum. Aleikum selam rahmetullah, mirë se ardhur. Përshëndetje, kisha vetëm një pyetje për hoxhën se po. Kom qenë e fejume unë edhe në fillim jemi marrë vesh me të fejumin dem, se u kush shumë, jemi konë shumë mirë, po mas anë e kanë ndryshu. Kur kom shku në pushem unë, se jeto jashtë, a jeto në Kosovë, edhe kanë ndryshu total. E kom zotu full me tjera, me shumë gra tjera, edhe kur orë kemi po me hoqë, mirë po në kam altretu shumë, edhe shumë këqi jam ka botë, jëmë të enem gjithdo ditë, edhe tash nuk peprish kurorën. Po? Pyetja është qartë të veproni? Po. E qartë. Faleminderit, Allah i shpërblet për telefonatën, do të merë një përgjigje pas pak. Do t'i rujtë. Gjithashtu dhe juve, natën e mirë. E, po, edhe kjo është pjesë e jetës. Ka dhe kësi njerë, do më thonë, që ta nëzin jetën, po e para shqyqyr që së martuë me bo fëmijë, ta pas taj fëmija me ra viktim, e para kjo është mirë, me falenderojë Zotin, edhe me falenderojë Zotin që nuk e ka kalu një kod gjatë me të dhe që me ashkatru nervët dhe me ashkatru, do më thonë, emocionet, edhe me ashkatru e stabilitetin që ndryshmërin që e ka, e për këto me falenderojë Zotin, çdo sen që në fillim dhe më thonë kuptuat është ma mirë se sa në mes apo në fund të jetës. E dyta me malku nuk i nevoj se nëse i bën këto senet, që ajo po thani, se në tashna nuk mujna me gjyku 100%, se na nuk jemi këto zotë me i ditë krejt, po nëse i bën këto senet, a i bëllë këka, do me thonë, i malku me i nemun, këka në harame, i ras deri në fund, Allahu e u zotë, qëfar të bën i thuj, o Allah u zëje drejteje edhe mundësena me unda me faqet vardhë. Tash, ti dohet me marrë ato ishtë fejumin, edhe familjarët edhe me shku të këhojgje që ju ka kunërizu, edhe qka me u marrë vesh që aj me të liru e ty, me të ndadë, me prish kunërizimin. Nëse keni po edhe në komun, me shku dhe në komun, me regullë dhe letrat, dhe kjo pune letësht, a i s'ka të ku me di qka me investu, shkan edhe e publikon që është i ndonë prej te edhe kryut ma beti, edhe arsyet jenë të forta, nëse kështu që po thu te, arsyet jenë të forta për të ndonë, Allah halem. Allah ju ndihmot, e ato, Allah ju zot. Amin, kalojmë tutje, kemi edhe një telefonatë, inkuadrojmë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, selamu alejkum. Alejkum, selamu, rahmetullah, mirëserdat. Kam një pyetje për hoxhën. Po? Jam e sigurt 100% kush na ka bo ma gji, edhe po më shkojnë dëmenime shumë të keqe, më të na kanë bo, ko që e për nësë janë të lartë ta shumë të burrit. Po? Po më shkojnë dëvenime shumë të kësia veç për fëmime një edhe për një për mi, sa mundet me konë për imagjive. E dhe mëjme i bërë në rukje për shamën mi pa mësi janë me një një të kësia. E qartë? Ku jetë tani jo? Ha? Ku jetë tani jo? Jashtë jemi në të fëmi. Jashtë, no? Po. Në të e. Po. Falim dërët, kalëshë mirë. Gjithashtë edhe jo, Allah ishë përbleft, natër e mirë. E para, nuk pajtona me këto që thëtë e di 100% kusht në ka bo, veç zote e di 100%, as hoxha se e di, as kërkusht se e di 100%. Edhe nështë as kanë edhe të bo me heqë, Allah halem, për më shkujnë mendit mund me shkullë për i vetë vetës, mendit mund me shkullë për i shejtanëve, për i e gjenëve, ku ta dione, mendit mund me shkullë për i magjisë, mendit mund me shkullë për i problemeve të jetës. Këshila jem është që nëse e ka këtë shqetsim, është mirë me shku atje jashtë ku janë. Se këtë qëtët e Evropës ka haqëllarë të onë të elhamdullat dhe haqëllarë të mirë, me shku me konsultu me atë imamin e qytetit, apo ku e keni atë pjesën ju ku jeni atje, me diskutu, me shku me burin tënë, edhe me atë regu këto senë, dhe nga dhe me bisedu me ta, edhe me po, a ka nevoj, a s'ka nevoj, se prej këtës mund të kastatojmë kur gjë.
Vetëm prej këtu mujna me këshilu që mos me paragjyku me thonë 100% se pe mërnin qafë në ikon. Pe mërnin qafë në ikon sepse nëse dikush bën, e bën qashë mënyrë profesionale që menja ty nuk shkën heqë pe bënaj. Edhe ty mundet të shku menja për 10 vetë, nështë asnjë për ty në zbojnë, po bënin 11. Se janë shumë të mshefta dhe janë shumë pak ata që mundohë me bo keqë. Ata keqë bërësit janë të pakt. Andaj pra mos u shqetëso se këtë leqohën ata që po mundohën me të bo keqë. Nëse Zotit se ka shkrua, asë gjithë ka me të ndohë. Kështu që mbështetje Zotit, meri se bepet shkashit, konsultohën me njerëz të fesë, në këtë ras me hoxhollar, edhe ata mund me të regu, pas ta ja kina i shqetësim, se ndoshtë edhe s'kini kur gjë heqë. Ndoshtë ta kina edhe problemet të tjera, Allahu alem. Mirë, shkojmë tutje, thot, e kam lexuar emrin Nadra, që të thot unike, në UEFA, që për vajza muslimane. A është të sigurt? Jo, nuk është të sigurt, se e para në emrat edhe hondrat nuk i komentujnë fare. Mirë, shkojmë tutje. Thot, edhe pse falem regullisht 5 vakte, besa ndo njëherë edhe më shumë, por kam një pyetje lidhën me nervozën. Shpejt bëjmë nervoz, a është gjuna dhe si duhet larguar nervozën? Para se shkojmë me përgjigjen, kemi edhe një telefonat, hoxhin kuadrojmë që të mos e lëmë në pritje dhe kthehemi me përgjigjen edhe të pyetësit apo mesazhit saktësisht. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah, mirëserdhë, po tani rreth apo pendimi? Kisha pas dëshirë me avon një pyetje hoxhës. Po, urdhëro. Unë jam një si tashmë që u po tradit problemet bashkëshortore jetëve shqiptarve. Une kam që përsh me vite që njëha me bashkëshorten, a i ka jetua në të tjertë jashtë. Pasaj kur vendusi për më këthyje, ka dhe diqka që a i të bërë me një filtër. Edhe njëherë se s'po kuptoj këtë të fundit? Në filloj më jetë me tjetër kanë, rëndat i vite dhe kur u këthi për jashtet. Dhe une që një vjetë, falna, namazë nuk e lanë, baj edhe dhikër, kredi baj. Mirë po une që një vjetë probleme ose bashkëshorti jem ka, të me thonë, ka gjumë qenjë. Fillon me lëvizën e kombëve, i librit barki, thirë e hoxhallartë, pol me dëgjalli. Nuk di, këtë ka shumë të rrezikshme janë. A maj vetëm natër kërkon ndihmë prej meje, ndërsa ditën nuk, asë nuk do me një për mua. E shtashtë unë kumetin në situatë, une mendoj që ja i ka magji se shumë një vjetë unë këmë hek me ta. Edhe veri sa une këmë shku edhe në hoxhallar, tre që i njohë që janë matë mirë, ato të njëjtë në përgjigje ma kanë thonë që ka pi ujë gjenaze edhe i natë sterfekte me ujë gjenaze. Mi po ki nuk tonë me mije, kjo është i mive për krejtve. Ose nuk, nëse zdelë në ata, ki ka me fletin kje. Kje ka problemi në copë, këtu nuk mune, më bërë hatë. E qartë? Falim dirit për telefonatën mutër, Allah është përbleft, dhe të me një përgjigje pasma. Po në bazë të fjallë që i tha kjo mutër, në bazë për shkrimit edhe në shëfë që ka nevoj për rukje. Ka nevoj për rukje dhe do të me bindë dikush që me shku të ndo një hoqë edhe me i ledzu Kur'an, me i ledzu Kur'an. Edhe kalu së është, po aj do të me marë serioze. Si kur një dhamë kur të prishet, që du me marë serioze, smundjen e dhamit, sepse ka lënë në dhamit tjetër, e ta infektan edhe dhamin tjetër, e ta infektan edhe rranjen krejtë e kuta dione, që shtu janë edhe këto, du me thonë, njërë zinqirore për hapën këto të këshijat. Andaj sa ma shpejt me shkue, aq ma mirë është. Po, shkojmë tutje, kemi mesazhe tjera të shumta, madje edhe telefonata, inkuadrojmë të radhës. Alo, përshëndetje. Apo është ndërprerë? Mirë, kalojmë tutje. Thotë, mirë, kemi përsëri telefonatën, regjia apo me dije, inkuadrojmë. Alo, përshëndetje, po të dëgjojmë tani? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam aleikum. Mja bu hoqët një pyetje për këtu, me thonë këtu bunarët e këtu qeshme të pëqirin këtu vendet të Afrike këse. A mujna, për shambull me bua për komnije që shumë pëthuj një për këtë përdurin, një së është mirë, kështu që njerës për qëmë për shambull edhe me video për t'i këthejnë që për i bojnë të qeshme të për i qilin, për se vapët, me thonë. Këto, kjo është pyetje. E qartë, Allah është për blefë, falim dhe i
Natër mirë. Se për këtë hapje se bonareve, apo pusa, apo qeshme që po i bojnë në për botë, kam një mendim pak sa ma ndrysh. Mendoj që fillimisht fillohet nga vendi jonë. Ata vëllezër dhe motra që jenë këtu, apo jenë në Evropë, apo jenë nga Kosova, le t'i hapin qeshme bonaret në Kosovë. Ata që jenë nga Maqedonia në Maqedonia, ata që jenë nga Shqipëria në Shqipëria, ata që jenë nga Malizi në Malizi, e kështu me radhë. Ata që jenë nga Turqia, le t'i hapin Turqia atje. Ata që jenë nga Afrika, le t'i hapin Afrikë, sepse ka Afrikan, mashallah, musliman, së dhe mund shtetet skandinave, ndash Norvegji, ndash Suedi, ndash Danimar, ndash Finland, ki sa të dush Afrikan, ki edhe në Holland, ki edhe në Belgjik, ki edhe për të venet të botës, në Francë, ka mas i kije. Andaj, qka se cilë, ata të Pakistanit, Bangladeshit, të indis që janë me shumit, me miliona e në Angli, le t'i hapin venin e vetë. Se cilin venin e vetë. Se dhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur e qenë Malib në Gjebelin, një men, i tha, ata janë, dhe më thonë, pasus të librit, ishin të krishter. Tha, mëse jo që është një zëtë që meriton të adhuruat tjetër s'ka. Nese besojnë, atë ta falë namazën. Nese falë namazën, atëherë me dhonë zekatin. Merë prej pasurisë të tyre, pe kujtë, pasurisë të jemenasve, dhe qka, ktheja fukarove të tyre, nuk i tha, sili ato mjetet Medine, apo qenë Meke, apo qenë Shama, dikun tjetër. Po i tha, merë prej pasurisë të tyre, ktheja fukarove të tyre. Jepja fukarove të tyre. Andaj edhe ju nëse doni me kontribu, kontribani venin, ta një masë i kortë. Ka adres, ka, dhe me thonë, lehtësira ma shumë, edhe pse ndështë atë nga kushtojnë pak ma shtrejt, të e kishë limin me bo hajrat, me bo punë sadakas, punë të mira, nuk ka rëndësia ashtë 100-200 euro ma lira për ma shtrejt, të e ke vendos me kjoj qaj e dherin fund. Po edhe tek ne ka nevoj për me investu. Mirë, shkojmë me pyetjen që lexojmë më herët, thotë i pali pesko namaz, mirë po bëhem nervoz shpejt. Apo, po, kjo nervoza interesant është pjesë për bërse e gjithë njërit, por ato se cilë e ka, po do të me menagju mirë. Ti falë namazin, e tash në këtë rast të qka, ndihmoje vetën me dërim, o sta'inu, bis sabri, o sala. Ndihmoni, pra me dërim edhe me namaz, kur ki ndo një nervoz, kur ki ndo një masmarveshe, kur ki ndo një provokim, apo ndo një shqecim, apo ndo një mërzi. Pra, dije se Allahu është me dorim tartë. Inna Allahe me asabirin, vërtet. Allahu është me kanë, me dorim tartë. Andaj, ki për asysh, se nëzitimi s'jel të këqia, ndërsa maturia s'jel të mira. El ajalet u minë shëjtan. Nëzitimi është pej shëjtanit. E të enni minë Allah, ndërsa maturia, pjekuria është pej kujtë pej Allahot. Pra, leja ato që të që regullan, dhe me thonë nëzitimin, ngutjen, por merë ato që të cën durimin edhe të jesh i matur. Në zbove prime për të cilat duhet t'i kërkosh falje njerëzë nesër, apo edhe duhet të pendosh nesër para Allahot të madhruar. Po, shkëm të utje kemi edhe një mori pyetjesh. Thota është haram me i tregu dikujt qka ka bë dikush, për pa e përmen emnin vetëm se me i tregu personit që dënë me i tregu diqka qka ka bë dikush keq shembul, e që mos me i përsërit edhe aj qatë të njëjtën. Po, nëse nuk përmenën emrën, bjemrën, nuk përmenën, dhe me thonë personat e caktuar vetëm në kushte anonimiteti, edhe që të mos kalën në përgojim në gjybet, lejohet që këmë e përfitue, dhe me thonë prej ati veprimit apo prej ati gabimit, dhe me thonë që këmë mos më ranë në të njëtin grupë, mos më ranë në të njëtin gjynah, në të njëtin gabim, banë. Po, shkojmë tutje, thot, vizitat të afërmit, për shembull të djemtë axhës, a konsideron vizita për Allah, sepse nuk kemi interes apo mbajtjeve të lidhjeve farefisnore? Po, nëse s'ki tjetër interes, vetëm për mbajtjeve të farefisnore, konsiderohet për hir të Zotit, edhe konsiderohet dashuri për hir të Zotit. Sepse ki djalë të miqës ti më lësh edhe me interes, nëse është ai far milioneri, nëse është ai në far fytyrë publike, ku ta di unë, po nëse e ki vetëm për Allah, konsiderohet për Allah, patjetër. Shkojmë te, thot, kam një pyetje, mu fal vetëm veçë kam vathin në hund, e di se nuk është haram, po a bën mu fal, a me hek. Kuj me pirësim në hund. Po, a? Po. A është e pika, a vath komplet kështë? Vathin, thot. Nuk e di nëse. Vathin nuk kanë regull në hund me pas. Nuk është në regull. Ja, nuk është regull, e di që nuk është haram. Kështë ta tha që është halal, pra. Me që rëdit vetën është. Vathi ka venin e vetë ku, do më thonë, ka veshtë anina, mo jo ka hunde, ka syte, ka buzë, ka gjuhe, se e kanë
e kanë bastardu, do me thonë, vathin, dikush në vetu dhe dikush në hunë, dikush në mes të hunëve, dikush në buzë të naltë, dikush në buzë të poshtë, dikush atje, da vene tira, vathin e ka venin e vetë, andaj rriqë aty që ato do me thonë që i kemi pas gjithë marë edhe mirë, edhe më falë falë, po edhe mos më uqërë ditë, mos më uqërë ditë. Po shkojmë tutje, thot Hoxh, jam i ndarë me gruan që një vit e gjysme, ishte dëshira saj me unda dhe saher shkruj së më jep përgjigje lidhje me ndarjen ose bashkimin. E kemi një ideal bashk, unë po kam qef më u bashku dhe i kam japë kohë me mendu bo, dhe isha mos po kthejet, sa duhet me prit ose qka me ndonë ti me vetru? Mendoj që mos me zgjatë thot shumë këtë mohabet. Nësa ejo që një vit e gjysme nuk o kthyje, ta ka dhonë mesajin e qarë që s'ka interesin për ty. Ti bonësh me pyet, a je kam dënë, a nuk je kam dënë. Nëse dënë, kthehet edhe bashkuash. Nëse nuk dënë, krejt shkoj me zërë, dashnia nuk shka me zërë. Nuk i thuhet njëri, duje me zërë. Nuk po dënë, vëlla, edhe më së mërzi, se s'po kja meti, se s'po kje e vojza, sa të dush kje, edhe të gjen fatin tënë, edhe e dhe të gjen fatin e vetë. Viktima e kësoj ndarje është kush, është djali juaj, i cilë është i pafajshëm tash. Për mos marrveshjet e nonës edhe babës, ai ka rënë viktimë me fëmijë ndar, por prapë jeta vazhdon, është Zoti që e ka parasysh këta. Në vjetë e gjysë, mos me mujtë me vendos, unë është di edhe pse kima unë nevojt i me pytë. Nëse s'ke mujtë për disa muaj, 2-3 muaj, 5-6 muaj, hajde hajde edhe një vetë pas ka shkua, ma ti ka dhonë shenjë, ta ka dhonë përgjigjen që nuk ka interesin për ty, edhe le njërë një lirë. Bile dija për ndërë që tash në fillim tjetës e ka marrë udhën e vetë, ti e merë udhën tonë edhe kryet më habeti. Mirë, shkojmë atë, thot para 8 vite më ka vdek baba, ne kemi qenë në hotim kur kemi mbri këtu, thot normali mi mërzit, e kallëzojnë motrat që i kanë hecë lot babës, çfarë do të thonë ajo? Në ka në fakt, do të thonë absolutisht në ka. Diku i dalin, diku i si dalin, diku i ka heri dalin jargë, diku i mas dekis dalin djersë, diku i nxjet trupi, nuk janë këto probleme që do të më shqetësojnë, janë procese fiziologjike që ndryshon prej individit tek individi. Po, shkojmë tutje, thotë e kam lexuar në një libër që thoshte çdo njet i bën me gojë në fe është shirk. Ndërsa kur e bëjmë njetin për namaz, si ta bëjmë? Është e nevojshme më thonë me fjalë apo vetëm njetin me zemër? Çdo njet i bën me gojë është shirk. Po, ja, në fe, po. Kurse pas na lexu, ose pas na dëgjua. Çka kanë populli sa njerë të rënë gjithçka dëgjojnë. Ja, shirk me bën njet kur çysh me bën njetin, njetin e bën me zemër, me mendje bën njetin. Si për namaz, si për agjerim. Po nëse e bën me gojë, pëse që fa shirë ku këtë aty, pëse të jafë i pas Zotit shaka, ti e shku me madhru Allahum, pejgamberi së asenë nuk e ka bën me gojë, po s'ka thonë kërkun që një jeti me gojë është shirkë, asë shirkë i vogël bile, se limë është shirkë, unë a Zotë, se shirkë është dy lojës, ka shirkë që qëtë njeri për i feje komplet, ka shirkë të vogël që nuk e qëtë për i feje. Po, shkojmë tutje, thëtë a bënë me lëshu video për YouTube-ës si të falem dhe unë me përcjell hapat dhe surat e namazit. Po, bënë me përcjell që ashtu, po, ti e me falë namazit për një me, po, më ushtruë. E ta në kurtim sëjsh, fillon e falë. Dhe më thonë, ti fillon me o falë, po, jo në atë njërë, dikush për para teje. Po, ti para namazit, ai personë atë në YouTube e falë, te e dëgjën, ishkun atë në letët, që shi bënë veprimet, edhe në kur ngriesh e nalë telefonin, falësh vetë. Fillon me farzët, pastaj duke vazhduar edhe me sunet. Po, një pyetje tjetër thot, a është gjëna me pa filma të pahishëm, erotik? Po, gjëna i madh. Kalojmë tutje, thot, më ka mësu Zoti, jam kanë në haxh me gjithë gruan. I falim 5 kohë namaz bashk me haxhiken, a muju në me marr rolin e hoxhës kur të falemi bashk? Jo, ti rolin e hoxhës nuk mundesh me marr, po ndoshta do të më thon rolin e imamit. Imamit po. Po imam mundesh a hoxhë, jo, valla, po kryesh shkollën pa shku ti pak me studiu në Hermodeu, pak një 70 vjet, 80 vjet, 15 sa të mësh. Se më nëshë edhe t'i hoqë më bovesh, do t'pak me studiu, pak një kohë, e të nejtë, kur t'i kryjë studimet, ka daldale, të mësë shfenë, më nëshë më bohoqë i gruës tonë, a për momentin, veç metesh burë i sajna, edhe më nëshë me dalim më para sajna. E imam nuk do thëtë që i hoqë, veç për namazët i primë. E pas taj mas namazit, jetë burë i sajnë, nuk i hoqë, veç haqji. Mirë, shkojmë tutje, thot kam një pyetje për hoqën, jenë dërëtu shtëpin një personi me shpenzimit të mija, dhe me të këthy, me të thonë, ti ka dha pare tjetër kosh, po unë i kam ndimu për Allah një këshil, nuk e di nëse ishte krejtësisht e qartë. Jesë, është bashkë e qartë. E kam drejtu shtëpinë, sigurisht e kam ndimuar në ndërtimin e shtëpisë, një personi me shpenzimit të mija. E kam thonë që ta kam ndërtu dikosh. A i personi mos me adit vlerën, pa me thonë, tjetër kosh më kam ndimuar dhe jo ti.
Ska lidhe mërë e vëllatë, aftë të vojë ti për atë punë, ti a ke bo për Allah, po, po, letë thëtë mëraj, letë thëtë ajë më kanë dihmu e krejtë një njëri tjetër, hishku fra problemi sash, nëse ke bo për Allah, mësë mërzit. Apo më duket pak edhe për amen e paskë, se po vujshë me ta përmenë. Si të vujshë për me ta përmenë, se paske posë hakikatë. Po, atëherë të shohim, thotë një pyetje për Hoxhën, çka më thon bismillah, çka do të thot bismillahirrahmanirrahim? Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Dhe ka vazhduar edhe më tetë, El Hafisul Ghalibul Majibul Hasibu aw ka Kurani ajo. Çish ke edhe? Thot El Hafisul, El Hafidhul, El Hafidhul do të thonë ai që tron emrat e Zotit janë. Do të thonë janë emrat e Zotit. Po, thot shumë herë kom lexu pa avdes, veç nuk i kam prek shkronjat me gisht. Kurani në original është rregull, edhe është marrë mirë të lexohet me avdes. Në original, a përkthimi domethënë në gjuhën tonë, përkthimi domethënë kuranore lexohet edhe pa avdes. Po, thot, po nëse nuk di me lexu Kur'an, çka më bë, sidomos ata pa shkollë. Po, nëse nuk din me lexu Kur'an, mësohesh dal ngadale, edhe ata pa shkollë po mësohen edhe vjetë po mësohen. Vetëm sa ata që nuk kanë shkollë, nuk mundem me mësu sikur këta që kanë shkollë. Ata që kanë shkollë po mësojnë leximin e Kuranit për 2-3 javë, 10 muaj. Ditë këta të tjerë për 5-6 muaj, po brenda vitit tetën janë Kur'an. Edhe si ata që kanë shkollë edhe sikur ata që s'kan shkollë, të gjithë mund me hyjnë Kur'an me lexu Kur'an. Po edhe e fundit thotë një pyetje për Hoxhën, fal 5 vaktet për sunetet nuk di si falen 2 e 2 apo 4 rekat, dhe nëse me nga 2 për çdo rekat falet Fatiha dhe sure pas apo veç 2 rekatet e para falen me 2 sure dhe rekati 3 e 4 veç Fatiha. Sunetet si kur i fal 2, si kur i fal 4, mas Fatiha është një sure. Ndërsa farzet, ato që janë me 2 rekate është Fatiha edhe një sure. 3 rekate akshami veç Fatiha, 4 rekate që është dreka, ikindia, jacia, në 2 rekate fund të veç Fatiha. Sunetet pra të gjitha janë me Fatiha me sure, me Fatiha me sure, me Fatiha me sure. Farzët, 2 rekatet e para janë me Fatiha me sure, rekatet tjera janë me Fatiha pa sure. Nëse këna mujtë me rumbullak supak. Po, Hoxha, Allah është përbleft, këj është emisioni sonë të minuta në dispozicion, Allah është përbleft. Allah është përbleft a ju, Allah është përbleft dhe të gjitha ta që ishin me ne dherin këto momente, dherin takimin e razës, ju edhe ne edhe ta të gjithë që ishin me neve që ufshin nën mëshiren edhe nën dhëntit mirësit Allahut Hala, wassalamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh. Të dashur miq, që është kjo emisioni sonë të në shpresoj të një ndarë të knaqën edhe me benefite. Dinë në takimet e radhës, assalamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh, natën e mirë.